was? Unë i kuptoj shqetësimet e prokurorisë të gjykatave, lidhën me zvoglimin e rrogës, se një vendim i gjykatës kushtetuese që e përmendëm dhe ju, është nxjerr në javëgjykim dhe është aprovuar një kërkesë në avokatit popullit për vlerësimin e kushtetshmërisë së ligjit për pagat dhe në sektorin publik. Dhe nuk është aprovuar zvoglimi i pagave për prokurorë dhe gjykatës, me qëllë sa e me njëftum. Me qëllë se gjyqtarë dhe pogazë janë kategori kushtetuese. Mund të zvoglohet rruga vetëm në dy raste, si mas vendimi gjykatës kushtetuese. Kur ka krizë ekonomike, ose kur ka mos disiplinore. E që në rrasë si konkret, krizë ekonomike, si mas mendimi tem, nuk ka sepse, si pas një rrive, bugjeti, momentali shtetit është bi 700 milion euro. Dhe sa mosa disiplinore është e karakterit individual. Vodë, vetëm dhe i personit caktuar që është prokuror ose gjyqtar. Më në vazhdu, zvoglimi i pagave në këto dy kategori, ndikon dukshëm, si mas në njëmi tim, në mërqenjen ekonomike, konkretisht në standardin e tyre jetësorë, dhe në nivelin e përgjithësisë. Po përmendet edhe një, po përmendet Zotin Beka një faktor pra që kjo mund të ndikoj në kryerjen profesionale të detyrës e gjithashtu pra dhe një droje për ikjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Por në anën tjetër, ekzekutivi ka ulur pagën edhe për vete, pra për zyrtarë të lartë shtetëror, në këtë rast kryeministri, vendi, ministra dhe të tjerë. Shqo, unë e kuptoj gjendjen ekonomike të vendit tonë. Prandaj, prapë jam për mos më zvoglu rrogat për të disa arsye, vetë a mund i numëroj. Po të lutem. Unë mendoj që zvoglimi i pagave në këto dy kategori dukshëm do të ndikojë në sjellje ekonomike konkretisht në standardin e tyre të është sigurisht. Dhe në nivel e përgjithësisë. Në ndër, mendoj që ula e motivit për të avancuar më shumë në aspektin profesional. Mendoj që edhe kjo do të ndikojë në volumin dhe punën që do ta bëjnë. Si pike 8 mendoj se në pavarësinë ekonomike e cilë e dukë shumë të ndikoj edhe në pavarësinë e gjyqtarit dhe pavarësmërinë e marrjes së vendimeve. Po, zotë Beka, pse duhet ndërlidhet lutem? Pse duhet ndërlidhet çështja e pagës së lartë me pra kryerjen e detyrës në mënyrë profesionale nga gjyqtari dhe prokurori? Kjo i bie pra që kushdo që ka një pagesë të vogël, potencialisht ka tendenca të korruptimit. Ja, shqo. Këta e kanë pala bënë me... Po të lutëm, vazhdo. E kanë i pasë një shtetje juridike. Pra ne, unë nuk mujtë ashtë me tonë, kanë drejtë, nuk kanë drejtë, po unë nuk mbrojtë pagën e gjyqësorit, e gjyqësorit, po vërë prashtje, se kili prokurera dhe a i gjyqësorit kanë obligim të ndrojnë pozitën dhe pavashin e gjyqësorit. Në sistemit prokurial me njëtë juridike që kanë dispozicion. Edhe ata kanë. Sepse për këtë fazë të zhvillimit të shtetit tonë, mendoj unë, është moment i rëndësishëm niveli i sistemit drejtësisë. Sepse bëhet fjalë për sigurinë juridike të qytetarëve, Kosovës dhe të subjekteve ekonomike. Si dhe besimi i investimit të kapitalit hujë në Kosovë. Mirë, Zotin Beka, të faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë, e vlerësojmë shumë pra edhe opinionin tuaj, sa i përket qëndrimit tuaj personal në raport me